Formulere e paktit të Partisë Socialiste me Partinë Demokratike për të fituar mandatin e 2025-an, sërish do të lërë numrin më të madh të atyre që do hynë në parlament në dorë të kryetarve. ABC News ka analizuar në detaj rezultatin e zgjedhjeve të 2021-shit me formulën e re të shpërndarjes së mandateve. 80 mandate mund të jenë plotësisht në lojtë hapura, pjesa tjetër është e fiksuar në bazë të renditjes partive. Flasim sot për një numër i cili mund të afrohet ndoshta gjysmës së deputetëve përcaktohen nga zgjedhësit. Mbi këtë formulë, ata që negociuan paktin, Damian Gjiknuri nga PS-ja dhe Erbil Lugashi nga Partia Demokratike, thanë se numri i deputetëve që do vinë nga vota e zgjedhësve do i afrohet gjysmës së deputetëve që ka parlamenti aktualisht. Por analiza e të dhënave të 2021-shit me përllogaritje të rezultatit të 2025-s tregon që sërish pushtetin më të madh do e kenë kryetarët, pasi lista fituese në shumicën e saj do të jetë në dorë të tyre. Konkretisht, nga 140 ligjvënës në parlament, 100 prej tyre do të futen si përzgjedhje të kryetarëve të partive. Pra, vetëm 40 do të shkojë si rezultat i votës personale të zgjedhësve. Partitë e vogla, si në rastin e ish LSI-s që nxori 4 mandate në 2021-shin dhe PSD-ja vetëm 3, e kanë të pamundur për të pasur deputet që vinë si rezultat i votës. Këto parti do të kenë vetëm listën e fiksuar të kryetarëve. Pushtetin e të zgjedhurve nga vota do e kenë Partia Socialiste që mori 74 mandate dhe Partia Demokratike, jo e vetme por si koalicion, që mori 59 mandate. Vetëm brenda Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, kandidatët do të kenë garë mes tyre për të siguruar mandate në parlament. Por sa do të jetë shifra për secilën? Partia më e madhe, Partia Socialiste, referuar rezultatet të zgjedhjeve të 2021-shit. Nëse do e përsërisë të njëjtin rezultat në 2025-ën, atëherë Edi Rama do të kishte në dorë 46 mandate për të çuar në parlament, ndërsa votuesit e Partisë Socialiste do të përzgjedhnin 28 deputet për në parlament. Partia Demokratike hyri në zgjedhjet e 2021-shit si koalicion me 6 parti të tjera, përfshirë edhe PD-jun. Përpasoi rezultati për 2025-ën analizohet si i tillë. Nëse përsëritet i njëjti rezultat me formulën e re, PD-ja do të nxirrte më pak deputet, krahasuar me PS-n që vinë nga vota preferenciale. Me formulën e re të 1/3-s në 2025-ën, Sali Berisha ka në dorë të çojë në parlament 47 deputet, ndërsa elektorati i tij vetëm 12. Në krahasim mes dy forcave kryesore, Partia Socialiste nxjerr 16 mandate më shumë se Partia Demokratike, që vinë nga vota e zgjedhësve. Por të dyja partitë kanë një të përbashkët, për secilën prej tyre nuk do të ketë garë në tre qarqe, në veri për Partinë Socialiste dhe në jug për Partinë Demokratike. Konkretisht, Edi Rama vendos plotësisht listën e Kuksit, Shkodrës dhe Qarkut të Dibrës, ndërsa Sali Berisha vendos për deputetët e Qarkut Berat, Vlorë dhe Gjirokastër. Megjithatë, forcën e secilës parti do e vendosin votuesit në pranverën e 2025-s. Dhe këtë herë ndoshta nuk mund të parashikohet si deri më 2021-shin, pasi faktor do të mund të bëhen edhe votuesit shqiptar nga jashtë vendit. Ajo që duket e pasur nga kjo dakordsi elektorale është medalja e fituesit që i varin vetes në qaf, Edi Rama dhe Sali Berisha, e fituesit brenda partive të tyre. Edi Rama me 46 dhe Sali Berisha me 47 besnik, qimentojnë kështu pushtetin e tyre personal, pavarësisht se kush i fiton zgjedhjet. Dhe kjo ka më shumë rëndësi për Sali Berishën. Pavarësisht kush i fiton zgjedhjet dhe pavarësisht nëse doktori do të jetë në kuvent, në balkon apo diku tjetër, Partia Demokratike do të mbetet pronë e tij edhe pas zgjedhjeve të vitit 2025.